Thuaj se gjithkush mund të të pyes sot. Çfarë do të thotë të kesh një mbiemër të rëndësishëm që herë ka vendosur vetë për vetveten e herë kanë vendosur të tjerët për të? A ua kemi ditur peshën atyre që bartën të shkuarën të lidhur me fatin e Adheut? Profesori së drejtës Fabian Zhilla shprehet. Një mbiemër në historinë shqiptare apo një mbiemër është i rëndësishëm duke u nisur nga konteksti, impakti dhe trashëgimia që ka lënë në shoqëri dhe tek pasardhësit e tij. Megjithatë, nëse një pasardhës ka një lidhje biologjike, që jo detyrimisht është dhe lidhje ideologjike, ky mbiemër duhet të parë si një standard dhe referencë në kuptimin kulturor dhe politik dhe jo në kuptimin genetik. Pra, kultura dhe qasja politike është vështirë dhe nuk duhet konsideruar si diçka e dhënë genetikisht. Sigurisht ato janë vlera për cilat njerëzit të cilët kanë një lidhje organike me to mund t'ju kthehen dhe referohen, por nuk mund t'i përdorin ato si instrumente për të krijuar si instrumente pushteti, si instrumente le të themi hierarkie në shoqëri, por nëse do të merren si modele duke u nisur nga binjollët e tyre, ato do të jenë modele të cilat vazhdojnë në ato linja dhe në ato hapa për cilat to mbiemra le të themi bën një vend në historinë shqiptare. Në të kundër, sigurisht instrumentalizimi tyre nuk do të bëjë gjë tjetër vetëm se do të përshudnojë kujtimin politik, historik dhe ideologjik të këtyre mbiemrave. Besoj se mbiemri përcakton se cilët jemi në shoqëri dhe nuk besoj se ka mbiemra të rëndësishëm dhe të parëndësishëm. Besoj se të gjithë njerëzit marrin pjesë në zhvillimet historike, politike, shoqërore të vendeve në të cilat njihen ato mbiemra. Disa mbiemra njihen historikisht sepse historia është bërë në të kaluarën nga elitat, nga intelektualët, nga politikanët që kishin mundësi të lëviznin, që kishin një lloj statusi në shoqëri, një lloj njohje, luanin një rol në zhvillimin e vendit, por unë mendoj se të gjithë mbiemrat kanë peshën e tyre, nuk më duket sikur ka mbiemra që janë më të rëndësishëm dhe që duhen kujtuar ose me të cilët njeriu duhet të krenohet, dhe mbiemra të parëndësishëm. Besoj se në një shoqëri të gjithë ata që punojnë, të gjithë që nga një njeri që ndërton pallate, tek një njeri që është politikan, tek një njeri që kujdeset për fëmijët, tek një njeri që është shëron të sëmurët, të gjithë njerëzit kanë një emër dhe një mbiemër që përcakton identitetin e tyre, që i lidh me familjet e tyre, që i ndihmon në një farë mënyrë të kuptojnë nga vijnë dhe çfarë roli kanë në lidhje me prejardhjen e tyre, por besoj se askush nuk besoj se e kaluara, nuk besoj se mbiemri, nuk besoj se prejardhja e familjes na thot ndonjë gjë për mënyrën se si ne duhet të zhvillohemi ose të ecim përpara në shoqëri ose për vendimet që marrim. Dhe gjithashtu nuk besoj se mbiemri duhet të përdoret si një lloj pasaporte, edhe kur është një mbiemër i dëgjuar, për të krijuar lidhje, për të marrë privilegje, për të sinjalizuar që ti je dikush që është më i njohur ose më pak i njohur. Besoj se disa mbiemra janë më të njohur në histori për arsye të rrethanave, siç e thash, historike dhe politike. Këto rrethana nuk janë gjithmonë rrethana që reflektojnë mënyrën se si gjëra duhet të jenë për të gjithë, nuk janë rrethana domosdoshmërisht përfaqësuese, siç e thash, ne dim emrat e kryetarëve të shteteve, emrat e politikanëve, emrat e generalëve që kanë luftuar në betejë të famshme, po nuk dim emrat e ushtarëve, nuk dim emrat e atyre që kanë bashkëpunuar për të arritur suksese ose që kanë kontribuar në rastin e dështimeve. Prandaj mendoj se është më rëndësishme që të kuptohet që mbiemri është aty për të na dhënë vendin tonë në histori, por që për mendimin tim nuk ka mbiemra më të dëgjuar dhe mbiemra më të padëgjuar. Në rastin tim personal, mbiemri ka qenë për një pjesë të kaluarës sime një barë, për një pjesë tjetër arsye krenarie, është mbajtur nga njerëz të ndryshëm me bindje të ndryshme politike, ndonjëherë nga
personazhe ose figura referente politike historike për të cilat është folur shumë dhe që kanë peshuar pastaj pasardhësve të tyre. Herë të tjera për brenda për brenda familjes kanë qenë arsye zënkash ose konfliktesh të natyrës politike apo filozofike apo shoqërore dhe mendoj se për mua mbiemri është një në rastin tim personal mbiemri ka qenë lidhja me Shqipërinë, lidhja me historinë e Shqipërisë dhe një mënyrë për të kuptuar se ku është gabimi i përcaktimit të fatit të njeriu në lidhje me biografinë e kaluara e Shqipërisë, e kaluara e familjes time, është një e kaluar në të cilën biografia përcaktonte, sidomos gjatë periudhës së sistemit komunist, përcaktonte se çfarë drejtimi do të merrnin para sarcit të kësaj familjeje në jetë, me idenë që vetëm prej mbiemrit përcaktohej identiteti politik i këtyre pasardhësve. Ndërkohë që brenda asaj familje ka patur opinione të ndryshme politike, ka patur konflikte për arsye politike, pjesëtar të ndryshëm të familjes kanë kontribuar në mënyra të ndryshme në zhvillimin e shtetit dhe unë e shoh mbiemrin si një mënyrë për të sinjalizuar vazhdimsinë, por edhe për të sinjalizuar ndryshimet dhe pluralizmin në mënyrën se si konceptohet identiteti shoqëror.